Tretezani te gjamia, por kam vete thot kursia. Ajde hosh të prengje mati, fjalla jo të rjedhë si mjalti. Nga që nuk jam hoqë, s'muj me i dhonë përgjigje, edhe mundohemi me gjithë njerës kompetent që... Adekuat për po, me dhonë përgjigje. Thuj se këtë gjamiat janë të moshme të ri. Po edhe në Kosovë është e njëta, po. Edhe në Shqipëri e njëta. Po. Për para thë që në mësipre thojt e komve edhe dure për një ditë se zbana. Po, po është gjinat. I Ibn Abbas i thot e ki në anën gjallë. Thot ja. E thot pra, pa në putë mira sa të mundshë. Qyre nanën sa ta gjallë, bez dy syve puthën balë.